Të nderuar miq, ja ku jemi sërish me klerikun e kishës sonë ortodokse, me ATİ ILIA MAZNIKU, me cilin vijojmë të flasim për mësimet e kishës sonë të shenjtë. Jemi duke sjell mësimin e kishës sonë dhe herën e kaluar ne nisëm të flasim për parabolitë e Zotit Krisht, çfarë ishte parabolia dhe nisëm me parabolinë e mbjellësit dhe të farës. Sot me ATİ ILIA do të flasim sërish për një tjetër paraboli, që njihet në shkrimin e shenjtë si Samaritani Mirë. Atëherë, ATİ ILIA, kuptimi i kësaj parabolie, i Samaritanit të mirë. Ta lexojmë mendoj atë rigore dhe ndalojmë pastaj në kuptimin e dhe mesazhet që jep kjo paraboli. Atëherë, një doktor i ligjit u ngrit që ta vinte në provë dhe i tha: "Mësues, çfarë duhet të bëj që të trashëgoj jetën e përjetshme?" Dhe ai tha: "Çfarë është shkruar në ligj, si e lexon?" Ai duke përgjigjur i tha: "Duaj Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë forcën tënde dhe me gjithë mendjen tënde, edhe të afërmin tënd, por si vetveten." Isu i tha: "U përgjigje drejt, vepro kështu dhe do të rrosh." Por ai duke dashur të justifikojë veten, i tha Isuit: "Po kush është i afërmi im?" Atëherë Isu u përgjigj dhe i tha: "Një njerëz briste nga Jeruzalemi për një riko dhe ra rrugës në duar të kusarve, të cilët mbasi e zhveshën dhe e bën gjithë plak, u larguan dhe lan gati të vdekur. Rastësisht një prift po zbriste në për të njëjtën rrugë dhe mbasi e pa atë njëri, vazhdoi mëtutje në anën tjetër. Po ashtu dhe një levit, kur arriti aty, erdhi dhe e pa dhe vazhdoi tutje në anën tjetër. Por një samaritan që po udhëtonte, i kaloi afër, e pa dhe kishte dhe mshuri. Dhe mbas ju afrua, i alidhi plagët duke alar me vaj dhe me verë. Pasta e vuri mbi kafshën e vetë, e qoj në një hanë dhe kujdesua për të. Dhe të nesmen, para se të nisen, zori dy denar, dhe i tha hanxhiut, duke i thënë: "Kujdeso për të, dhe çtë shpenzosh më shumë, do të t'jap kur të kthehem." Cili nga këta të tre pra të duket se që i afërmi atyre që janë duar të kusarve? Dhe ai tha: "Ai që u tregua i mëshirshëm ndaj tij." Atëherë Jesu i tha: "Shko dhe ti bëj kështu." Pra, siç e dëgjuam nga fragmenti i Ungjillit që lexuam, parabolia flet për një njeri që zbriste nga Jeruzalemi për në Jeriko. Të bëjmë një parantez njërë para se tym në brendin e kësaj parabolie. Kjo si rrugë atë Grigori, pra nga Jeruzalemi për një riko, ishte një rrugë që kryesisht ishte në përvendet të shkreta. Duke qenë vendi tillë dhe i pabanuar, ishte gjithmonë subjekt i bandave që plaçkistin udhëtarët që udhëtonin në këtë rrugë. Për këtë arsye, gjithmonë edhe tregtarët dhe udhëtarët gjithmonë bashkangjiteshin në karvane të cilët siguroheshin me roje për t'i shpëtuar bandave. Dhe kur Zoti Krisht e citon këtë paraboli, mendimi i parë që vjen në mendin e dëgjuesit është që po mirë, më ky si ka ikur vetëm? Nuk e di kjo, kjo është rrugë kusarësh, që kjo plaçkitet, si e ka bërë këtë gabim? Dhe pak a shumë e kanë fajsuar, e kanë thonë: "Mirë ti bë, derisa s'ka marrë masa, ka psuar atë që ka psuar dhe ka rënë viktime kusarëve." Tani Zoti Krisht, kur e përmend të si paravoli dhe rastin e këtij njeriu, do të nxjerr pa disa gjëra. Dhe jo më kot thot që në për atë rrugë po kalonte rastësisht thot një prift thot. Dhe prifti thot e pa ndaloi kështu, e pa gjendën e tij dhe vazhdoi rrugën. Po kështu dhe leviti. Duhet kuptojmë që levitët në atë kohë ishin pikërisht fisi i Levit, një nga 12 fisit e Izraelit, të cilët banonin midis vëllezërve të tyre, sipas porosisë së Zotit që i dha Mojsiut, dhe që mbaheshin nga populli i Izraelit pikërisht për këtë arsye, sepse nga levitët dilin prifrinjt. Nga levitët dilin rabinët, nga levitët dilin farisejt, saduceinët, skribët, gjithë njerëzit që merreshin me studimin dhe praktikimin në jetën e përditshme të ligjit të Mojsiut. Dhe po kështu dhe leviti, sillet me të njëjtën indiferentizëm, e shikon, mund të ketë ardhur keq, por prapë vazhdon rrugën dhe nuk interesohet për bashkëkombësin e tij
të vuajtur. Por, thot, aty kalon një Samaritan. Të që të kuptojmë të ashi që kur thua e Samaritan në kohën e Zotit Krisht, no, e ishte si kur thua që Satanaj ose armiku, pra gjëja më e keqe që mund t'ishte, sepse judejt dhe Samaritët ishin një luftë të përhershme. Dikur ata ishin pjesë e një kombi, por më vonë me kalimin e historisë, domethënë, Samaritanët ran në mëkatin e idhujtarisë, mohuan mësimet e Mojsiut dhe të profetëve dhe nga izraelitët trajtoheshin, nga judejt trajtoheshin si gjysmë pagan. Dhe ishte e padenj që të flisje me jude, me një Samaritan, të shëqiroheshe me një Samaritan, të ndimojnë Samaritan e tjerë, a i quaj armiku. Dhe gjithmon ishë në gjendje lufte me njëri tjerë. Ma di, kur një jude ktheheshe nga rruga që kishe kaluar në për Samari, jo të komunikon dhe me Samaritan, po duke kaluar në për Samari, sa shkon në shpi bënde ritualin e pastrimit, lante duart, fytyrën, robët, ndronë të robët, kështu, sepse thot jam ndotur duke kaluar në për Samari. Pra kjo ishte situata, kur Zotit citon Samaritani, mendimi i parë mund të këtë qënë që tashi Samaritani, ka marrë thikon dhe ka ngullur, në mënë ka ndërkohë që Zotit Krisht, absolutisht nuk e përdorë Samaritani për të konfiguruar një figurë negative, po e nëzjerë totalisht të ndritshme, plot me drit, plot me dashuri dhe mëshuri. Dhe thotë, Samaritani ndaloj, thot, zbriti nga kafshën, thot, ju afrua, dhe pa që s'kishte vdekur. Dhe u kujdes për të, i leo, thot, plagët me vaj verë, thot, e hipi në kafshën e ti dhe e qoj në hanin më të parë. Dhe i tha në gjithë, tani kujdesu për këtë, i tha, ja ku i ke 2 dinar dhe ç'të shpenzosh më shumë, kur të kthejmë, do t'i japë. Dhe pas e në fund, pyet mësusin e ligjit, i thot, po, kush të duke tys nga këta të tre se bëri porosi dhe përëndis? A i që e për të leo. Pra, automatikisht, del Samaritani, figura më ndryquar. Dhe kjo, skandalisi audicionin. Sepse prifti, doli figurë negative, leviti, figurë negative. Pse? Ja ta marim në analistë, se dikush më thotë, pa mimra, si ka mundësi, prifti kaloj aty dhe nuk daloj një moj bashkomosin e vetë. Por problemi ishte këtu tani. Qfar mesaj do në të tjepë të Zotit Krisht? Prifti ishte simboli ligjit. Dhe prifti ishte i pari që zbratonte me rigorozitet një për një ligjin e Mojsiut. Dhe ligji thoshte, në rast se ti ke kontakt me një të vdekur, një javë nuk mund të afrosh shërbim në altar në tempullin e Perëndis. Dhe prifti, duke qenë i sklavëruar nga ligji, nuk i afrohet bashkomësit dhe lë të vdes. Kjo është mesazhi që merr. Po kështu dhe leviti, i cili ishte, le themi pikërisht, ajo kategori njerëzish që ishin pa tjetër njohës dhe zbatuës ligjit, nuk më ta injëron të ligjit. Dhe e din të këtë fakt. Dhe pikërisht, kjo mesajji do t'jep Zoti është që ligji vret, fryma jep jetë. Ata ishin njohës të ligjit, po nuk ishin frymën e ligjit. Pra ndaj Zoti e pyet, si ke lexuar shkrimin? Dhe i tha, duhe Zoti në përëndinë dhe ta frymën si vetën tënde. Por ti e ke këtë dashuri? Dhe rezultoj që mësuesi i ligjit se kishte këtë dashuri. Prandaj i tha, nëse do jetën, thotë, çka bëhet ti kështu i tha. Nëse do të fitosh jetën e përshtatshme. Pra nuk fitohet jetën e përshtatshme duke njohur thjesht ligjin e ftohtë, mos prek këtë, mos bëj këtë, mos bëj kështu, mos bëj ashtu, por duhet kuptuar fryma e ligjit, që fryma e ligjit është dashuri. Dashuria për Perëndin, dashuria për të afërmin. Këtu brënda të ashti, përveç mesajit të drejt për drejt, si në shdo fragment të shkrimit shenjë, shkrimi shenja vjen në mënyrë literale, si që Zoti komunikoj në mënyrë literale me anë të kësa historie, dhe vjen në mënyrë dhe simbolike. Ta shkrimi ndalim ke pjesa simbolike, të një fjatë Grigori. Kush është prifti? Tham që është ligji. Po kështu dhe leviti. Po kush është Samaritani? Samaritani është vetë Zoti Krisht, është shpëtimtari. Ashtu si u qasë Samaritani dhe ndimoj të lënguarin, të plagosurin judeon e munduar aty, që ishe torturuar nga kusarët, që janë demonët, që keqë trajtojnë njeri ju, këshu pra Zoti Krisht është shpëtimtar i botës, që erdi në botë për të shpëtuar gjithë njerëzit, pa bërë dallime etnie, apo grupime shfetare, për erdi thjesht për të predikuar dashurinë e Perëndisë në botë, me anë të veprave. Sepse mund të themi që kemi dashuri, po kur me vepra nuk e rrëfejmë këtë dashuri, atëherë dashuria është false dhe e vlerë, si thotë dhe Shëngozmaj në predikimet e tij. Pyetja tjetër është, kush është, thotë, hani?
Ani është kisha. Po angjill, kleri, dhe ata që shërbejnë në kish. Ha? Janë klerikët, janë gjithë punonjësit e kishës që kanë detyra të kujdesen për të shërbyer njerëz. Janë teologët, janë kështu me radhë. Apo katekistët. Pyetja tjetër është pastaj, po mirë, po këto 2 denarë çfarë janë për shkak? Ose, aty thot që ja leu, thot, me vaj, thot, dhe me verë, thot, plagët, thot, e mjekoj, thot. Dhe linë pytja, gjene parë që I gjemë, thot, për vajnë dhe verën, thot, simbolizojnë vaj dhe vera. Vaj simbolizon, janë misterët e kishës, thot, Grigori, vaj simbolizon pakëzimin. Hmm? Për shërim, shpirtit dhe trupit, se themi ke shërbese e fjelis, për shërim të shpirtit dhe të trupit. Dhe pra vaj është për pagëzimin, pra simbolizon pagëzimin, ndërsa vera simbolizon kungatën. Dhe pikërisht Zoti na dha këto 2 mistere për shpëtimin tonë. Ja këto mistere ja ngarkoi kishës me qëllim që kisha t'i shërbejë të gjithë njerëzve dhe t'i ofrojë atyre shpëtimin në Zotin tonë, Jezu Krisht. Pastaj janë 2 dinarët. Interpretues të ndryshëm të këtij fragmenti të Ungjillit e interpretojnë në mënyra të ndryshme, po të gjitha konvergojnë në një pikë. 2 denarët janë ose dhjata e vjetër dhjata e re, pra fjala e Perëndis, e cila pa cilën njeriu nuk mund shpëtoj dot, e cila është ajo që ushqen, që e frymëzon njeriu, që e udhëzon dhe drejton në rrugtimin e tij të kësaj jete për të vajtur në mbretërinë e qiejve, ose tradita e shenjtë dhe shkrimi I shenjtë. Mund të jenë të dyja këto analoge. Kështu pra, në paravolin e Samaritanit të mirë, Zoti na flet edhe në mënyrë të drejtë për drejtë, edhe në mënyrë simbolike, dhe mund t'i gjejmë këto mesazhe pra në të dyja format të gjitha për shpëtimin e shpirtit. Ashtu si njeriu është I përbërë nga shpirti dhe nga trupi, dhe ka nevojë edhe shpirti të ushqehet dhe trupi të ushqehet, kështu pra Zoti I ushqen në të dyja format, të dyja mënyrat I ushqen besimtarët, e në mënyrë literale të thjeshtë, që të ndihmojmë njerëz nevojë, por edhe në mënyrën simbolike për të dhënë mesazhin e shpëtimit. Sa e kuptueshme ishte Atilia për veshët e dëgjuesit kjo paraboli në atë kohë? Po të shikojmë atë Grigori, polemizuesit e Zotit Krisht, kush ishin? Nuk ishte populli thjesht. Polemizuesit ishin gjithmonë prifrinjt, skribët, farisejt, saduceinjt e kështu me radhë. Pra ishin ata që pretendonin që ishin drita e Izraelit. Ata që presupozoi që e njihnin përmendsh ligjin e Perëndis dhe presupozoi që ata do zbatonin 100% në zbatim në një jetë të përditshme. Ktu Zoti gjen përplasjen më të madhe, sepse ata e kishin në buzë Zotin, por jo në zemër. Më thrisni me gojë Zot, Zot, por nuk zbatoni porositë e mia. Prandaj Zoti vazhdimisht i qerton për hipokrizinë e tyre. Dhe ky është mesazhi që në radhë parë jep atyre. Por dhe sot, na jep neve, klerikve, ja jep dhe çdo të krishterë. Të nqoftë se doni të zbatoni porositë e Perëndis, bëni atë që bëri Samaritani I mirë, I cili nuk kishte një ori fetare, nuk I njihte termat e ligjit e njënën tjetrën, sepse po t'i njihte nuk do I afrojë dhe ai. Se do thoshte, ky paska vdekur pse të ndotem unë një javë shkoj dot në tempull që të falem, bëjmë të le ato ritualet e mia të faljes? Jo, nuk e bëj. Edhe do ta braktiste. Ndërsa Samaritani nuk I njihte këto, po njihte ligjin e dashurisë, ligjin e zemrës. Kur shikon një njeri nevojë, duhet që ta ndihmoj me çfarë do të çmimi. Kush është çmimi që paguaj ai? Lapun e tij? Zbriti nga kafsha, pra sakrifikoi. Dha para nga xhepi për të kujdesur për të sëmurin dhe I la porosia anxhiut, vazhdo dhe kujdesu për të derisa të çrohet dhe un kur të kthehem do të të shlyej. Kështu pra, ai bëri maksimumin që mund bëj njëri sot, ndoshta dikush mund ta bëj vllai për vllain, mund ta bëj prindi për fëmijën apo anësjellta, apo burri për gruan, pra shumë në brendin në rrethin e ngushtë të familjes, ndoshta mund ta bëj, po mund edhe mos ta bëj. Por nuk e shikojmë në masë në shoqëri të implementohet ky mesazh. Prandaj mesazhi I Ungjillit është koherent në çdo kohë. Atëherë para 2000 vjetësh, po edhe sot. Mesazhi I dashurisë,
i cili është një mesazh universal. Për këtë nuk ka teologji, nuk ka nevojë të bësh shkolla për të aplikuar këtë mesazh. Që i afërmi ynë është ai që është i denj, kush i afërmi? Kalimtari, komshiu, me atë që punojmë, me cilin nuk ndajmë ndoshta mendime të përbashkëta, bindje të përbashkëta as politike, as fetare, por prap është subjekt i dashurisë sonë. Kështu do të na kërkojë llogari Perëndia, kështu do të na gjykojë Perëndia. Nëse të afërmit tonë i shërbyem dhe i ofruam dashurin që ai na mësoi. ATília, ju përmendët dhe një pyetje të fundit, përmendët që ligji duhet kuptuar në frym. Në fakt vazhdojnë ende sot njerëz cilët edhe vinë në kish apo kafe të cilat i qëndrojnë me rigorozitet vetëm anës jashtme të ligjit. Pra ligjit mos bëj këtë, mos bëj atë, mos bëj atë. Si mund t'i udhëzojmë ta njerëz që ta kuptojnë të ligjin në frym në fakt, sepse disa njerëz thonë që unë jam në rregull me Zotin, unë vi, po themi çdo të kremte në kish, nuk bëj keq, nuk bëj këtë, mbaj kreshën më kështu. Atë shpëton kjo. Gjëja jashtme, domethënë, është praktikimi i gjës jashtme. Zoti do ta gjykojë në fund fundit çdo njeri sipas përpjekjes që ai bëri. Dhe jo vetëm sipas përpjekjes, por edhe sipas mënyrës se si e bëri. Domethënë, mund ta bësh një vepër, por vetëm Zoti e di në thelb nëse kjo vepër është buron nga dashuria e sinqertë apo nga ego. Se ka dy mënyra me të cilat bën një vepër e mirë, që në sytë e njerëzve interpretohet si një veprim i mirë. Por në thelb është vetëm Zoti ai që gjykon motivin e zemrës të njeriu. Pse bën një vepër të mirë? Pse jep lëmosh? Pse ta zëm për shembull jep para tek menca e të varfërve? Ose jep kontribut diku në një vend, kontribut social. Pyetja është, e bën nga dashuria për Perëndin dhe për krijesën e Perëndis për njeriu, apo e bën për të shfaqur, për të dukur, për të kënaqur egon e tij, që thotë sa i mirë që jam. Siç tek paravolia e fariseut dhe taksamblesit, që ai fillon numëron me radhë, ai kishte plot vepra të mira, absolutisht të gjitha të bekuara. Ai lutej më tepër se njerëz të tjerë, ai kreshmonte më tepër se ç'është ligji, ai jepte të dhjetat, jepte të gjithë detyrimet ligjore njën tjetër. Por ai s'kishte dashuri. Ai nuk e shikonte atë taksidarin aty si vllajin e vet, që çfarë të bëj unë për shpëtimin atij vllajit, po shikonte si armik. Edhe me përbuzje, o Zot, falendej që jam kaq i mirë dhe jam si ky. Dhe kjo e bëri që të gjithë veprat që i kishte bërë sipas ligjit i shkuan dëm. Ndërsa ajo që e vendosi në raport të drejtë taksamblesin ishte pendimi i tij. Pra, duhet kemi parasysh që mesazhi kryesor i shkrimit të qëndrës është pendohuni se u afrua mbretëria e qieve. Qofse ne fillojmë me pendimin, me reflektimin, me ndërgjegjësimin që jemi mëkatar para Perëndisë dhe asnjëri nuk e meriton shpëtimin, por është dhuratë nga Perëndia. Këtu kemi ecur, kemi filluar me këmbën e mbarë, rrugtimin ton drejt mbretërisë së Perëndisë. Dhe kështu, në këtë mënyrë, do t'i bëjmë edhe agjërimin në mënyrë të përulur dhe veprat e mira në mënyrë të përulur dhe do t'i atrebojmë Zotit dhe jo njerëzve dhe gjithë veprat e tjera që përmenden në shkrimin e shenjtë dhe në Ungjillin e shenjtë. ATília, unë ju falenderoj. Këtu po e mbyllim edhe këtë emision për sot. Folëm për parabolinë e Samaritanit të mirë dhe erën tjetër do të vijojmë me parabolinë e kthimit të djalit plankprishës. Një nga parabolit më të dashura në fakt, më të bukura, më të bukura, më të komentuara nga predikuesit përgjatë gjithë kohërave. Miq të radiongjallit, do të dëgjojmë sërish me ATília Maznikun, ku do të vijojmë të flasim sërish për parabolit, konkretisht për parabolinë e djalit plankprishës. Mirë dëgjofshim.